ka përfunduar turneu mbarëkombëtar i edicionit 5 për moshat në Shkodër. Shoqata Rajonale e Futbollit Shkodër në bashkëpunim me Shkoda Sport Event ishte promovuese e këtij aktiviteti. I kënaqur zoti Matia? Patjetër, çdo aktivitet që zhvillon qytetin tonë për të mirën e zhvillimit të futbollit tashmë tepër për të ardhmen për fëmijët është i mirëpritur. Ne si shoqatë kemi bashkëpunuar me Shkoda Sport Event që këtë aktivitet ta promovojmë, këtë aktivitet ta mbështesim. Dhe djetën gjatë do të duajmë në të ardhën, sepse një përmbështesim të ardhën e futbolit, jo vetëm në Shkodër, por me në që në marë të re shqiptarë. Ishte një aktivitet ku përfshijin të gjitha pothuajse të re shqiptarë, nga Maqedonia, Kosova, gjithë Shqipëria, kështu që është një aktivitet që duhet mbështetë. Dhe shoqata rajonale e Shkodrës vazhdimisht do të mbështesë këto shoqata ose dhe individ, që marrin iniciativa të tilla për të promovuar dhe për të sjellë sa më shumë fëmijë tek sporti e veçanërisht te futbolli. Pjesëmarrës sidomos nga të nga jashtë, nga Maqedonia, Kosova, Malezi, u shpreti kënaqur për pjesëmarrjen, që do të thotë se në vazhdimsi do të ketë të tjera nismë shoqata juaj në bashkëpunim me Shkoda Sport Event. Patjetër, shoqata rajonale e Shkodrës është shërbim të fëmijëve dhe do ta vazhdojmë dhe do ta përmirësojmë punën tonë në të ardhmen. Do mbështesim siç thash çdo aktivitet që organizohet, çdo shoqatë. Jo vetëm me Shkodën Sport Event, por edhe me shoqata të tjera që dojnë me promovu këtë sport, mendoj që është një aktivitet që ja vlen, janë shumë ekipe që kanë marrë pjesë, janë shumë fëmijë që janë përfshirë në këtë aktivitet. Janë të kënaqur mendoj me organizimin, por kushtet e klimaterike, temperaturat e larta ndoshta ishte ajo që shqetësimi më i madh, por diçka që ne nuk e kemi ndorë, ndoshta do të jetë diçka që do ta shohim për sezonin e vazhdim edhe për aktivitetet e tjera që gjejmë një kohë më të përshtatshme me temperatura më të përshtatshme që këto fëmijë të reaktojnë dhe këto fëmijë të shijojnë edhe pjesëmarrjen e tyre që bëjnë futboll. Krahas rolit organizues si ka shoqata rajonale e futbollit Shkodër, ju mbuloni edhe futbollin e femrës si president i vllaznisë. Skuadra juaj moshe U14 fitoi kupën sot. Urime. Faleminderit, patjetër ne kemi shumë vite që investojmë, që punojmë te futbolli i vajzave. Është një ekip i organizuar, një klub i organizuar, mendoj që strukturat janë rregull. Përfshimja e imit e shoqatës rajonale nuk e pengon absolutisht punën me futbollin e vajzave, sepse aty është një staf i tan që punon me ekipin e parë dhe me moshat, atë u shpallën fitues të turneut, kjo nuk ka asnjë rëndësi, asnjë vlerë, sepse është një turne miqësor, po thua se është një turne promovues, por tregon për punën e mirë që bën dhe në të ardhmen Shkodra ka të sigurt të ardhmen e futbollit femnave. Faleminderit, faleminderit për jush.